Do tjetë Arben Ristani në listat, e kandidatve të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prill? Jo, nuk do të jem. Është një takim që ju e keni kërkuar vetëm me Lulzim Bashën, ja ka seruar vetë Lulzim Bashën, se kam përshtypjen një pjesë e mirë e demokratëve ndoshta ende nuk e dinë se do të jenë apo jo në listë. Sigurisht, procesi i bërjes listave ka qenë një proces i gjatë në Partinë Demokratike, ka kaluar në gjitha ato fazat sipas një uzimi që ka patur Partia Demokratike për ta bërë këtë proces dhe për ta konturuar këtë proces. Dhe unë kam pas bisedat e mia me kryetarin e partisë, si pas cilave kemi vendosur që unë nuk do t'jem në listat e këti sezoni parlamentar. Si është pritur nga ju një vendimit tjo? Okej, nuk është pjesë e dëshirës time.